Kanë një lëvizshmëri profesionesh, dhe më dhe në herë ka trende të një profesioni dhe një herë tjetër. Kjo vjen edhe për shkak të risive që po vjen në tregun shqiptar, por edhe të emigrimit që ka ndodhur rishtazi në Shqipëri. Unë do thosha që vazhdon të jetë dhe kryeson në listën e tregut shqiptar, teknologjia e informacionit, me kërkesën, si kundër është futur edhe inteligjenca artificiale, dhe më dhe të ketë këto njohuri, por akoma nuk është bërë një trend që të themi që dhe kjo është një top kërkes për tregun shqiptar. Deri më tani kjo është, le të themi pastaj janë edhe pozicionet e tjera të punës, si është edhe mjekësia që ka një kërkes, sepse ka mungesa. Nuk mund të them që ka humbur për pjesën ekonomikut apo për juridikun, sepse këto vazhdojnë edhe të jenë ende, por ne shikojmë edhe ato trendin që ka rinia për të fokusuar tek pjesa e teknologjisë. Ky është një pozicion pune që mund të bëhet shumë mirë edhe nga shtëpia, pra remote si quhet së fundmi. Dhe duke qenë se punohet remote, këto bëhen edhe për kompani të huaja në tregun duke punuar nga Shqipëria për tregun e huaj, siç është Gjermania, Amerika apo dhe shumë vende të tjera. Ne preferojmë të punojmë më shumë për Shqipërinë, për shqiptarët apo për kompanitë e huaja. Po, nëse do t'i referohemi këtij pozicioni punës, se ta jep komoditetin për të punuar nga shtëpia, punohet më shumë për tregun e huaj, sepse edhe benefitet janë shumë herë më të mira se çfarë mund të ofrojë një kompani shqiptare. Në këtë rast, duke qenë se është remote, unë do thosha që kanë edhe pjesën e fleksibilitetit për të punuar edhe me orare të zgjatura ose në turnet e natës, ndërkohë që kompani shqiptare do të ofronin punën e zyrës me 8 orashën që ne punon. Teksa flasim për teknologjinë e informacioni, mjekësinë që that gjithashtu është e kërkuar sepse nuk ka kuadro. Çfarë mund të themi për anën tjetër të medaljes, cilat janë profesionet që ofrohen më shumë? A kemi krijuar një problematik ne me preferencat e studimeve për degët e ekonomikut apo të juridikut? Tani, neve folim pak për, se unë sot edhe po dëgjoja një emision, që inteligjenca artificiale do jetë edhe konkurus në këto profesione, sepse duke u futur kjo lloj inteligjence, duke i ditur dhe duke ta dhënë përgjigjen shumë herë më të shpejt, si nga ana ekonomikut, edhe nga ana juridikut që më bëri shumë përshtypje, këto pozicione do jenë pak në rënje. Por nuk po them, sepse duhet pak kohë gjatë për të hyrë deri në Shqipëri, por në vendet e tjera është ka filluar dhe po ndjehet, sepse arrin të kapi shumë herë më shumë informacione se sa mund të kapi një njeri. Neve do t'i gëzohemi pak luksit që do doj edhe pak kohë për të hyrë në Shqipëri, por gjithsesi unë personalisht ndjehem pak si e trëmbur se gjërat kur vinë po marrin një vrull edhe për të hyrë në pjesën e në vendin tonë. Do thosha që ka kërkesa, sepse ajo është një pasion që të rinjtë e kanë si anën juridike edhe pjesën ekonomike. Pjesa e kontabilitetit është një kërkesë shumë e lartë, sepse shumë kompani që po vazhdojnë ende të zgjerojnë në Shqipëri e kanë si primare pjesën e kontabilitetit. Dhe pra, kjo vazhdojnë të jetë ende një kërkesë. Janë degë që nuk do humbasin kollaj, mendoj unë, të pak në Shqipëri. Janë shkencat të cilat do të mbesin aty edhe do të skalisin të ardhme si kurse bën edhe në të shkuarët. Të mësojnë edhe me këtë gjë. Tani, pyetja që ne shqiptarëve na pëlqen kaq shumë kur flasim për punën, është kush paguan më mirë? Më mirë paguan, ne e dim, do me thonë, kush paguan. Më mirë paguan teknologjia informacionit, është një ndër pagesat më të larta dhe profesionet më të mirë paguara deri më tani, në botë po e po, por edhe në Shqipëri. Pra ndaj edhe kjo është një trend e të rinjve, që po fokusohen, ose e Gen Z, që po fokusohen më shumë tek teknologjia informacionit, që të kenë edhe të ardhura shumë herë më të larta, se sa profesionet e tjera. Kërkesat po rriten, ose pagesat po rriten edhe për profilet e tjera të punës, por kjo nuk e kap dot këtë lloj profili. E drejt, Zonja Stërmasi, si kurse ndodhemi ende në këtë vrullin e turizmit në vendin tonë, a na mësoj gjë ky sezon? Po, na ka mësuar. Na ka mësuar që të arrim të mbajmë të paktën shqiptarët brenda kufive, duke i bërë
Të paktën me sa po arrijun të kuptoj që pagesat për pjesën e turizmit kanë ndryshuar, nuk janë më ato të mëparshmet, por vazhdon akoma të jetë një mangësi pjesa e turizmit, pjesa e kamarierve, e guzhinjerve, është ende një kërkesë sepse për aq kohë sa ne na marrin vendet europiane dhe ne po marrim nga vendet e tjera, pra kjo do bëhet një tranzicion i tillë, ne ike e të tjerët hajde. Duhet për mendimin tim atë çfarë un pash të paktën në Shqipëri duhet fokusohemi më shumë tek pjesa e turizmit. Duhet fokusohemi tek pjesa e turizmit. Pjesa e shërbimit. Dhe shërbimet në fushën e turizmit a përkojnë me arsimin, dua të them, teksa ne flasim për kamarierët, a janë ata të profesionit të tyre, apo janë studentët e dikurshëm të ekonomikut dhe juridikut që përmendëm dhe sot janë detyruar të punojnë më mirë në turizëm sepse të ardhurat aty janë më të larta. Janë jo vetëm nga ajo fushë, ka student që kanë përfunduar edhe në degë të tjera, të cilët nuk e kanë gjetur jo vetëm veten, por edhe të ardhurat për profesionin që ata kanë ëndërruar dhe kanë studiuar. Turizmi ka treguar që ka sjell goxha të ardhura dhe si nga ana pagesës, por edhe benefite shtesja ta marrin. Kjo ka bërë që të rinj të fokusohen tek pjesa e shërbimit, që është turizmi, por 6 muaj është edhe turizmi, nuk është se ka një gjatësi më të madhe. Dhe unë do thosha, kur ata të kthehen tash në tetor, çfarë do arrin të bëjnë, do punojnë këtu me pagesë më të ulët, sepse do duhet ta bëjnë një gjë të tillë. Ajo çfarë është e mirë është të paktën të fokusohemi më shumë tek shkollat profesionale që të gjithë marrin këtë lloj profesioni që në fillimet e veta dhe do jetë akoma dhe më mirë sepse duke kontribuar edhe në këtë lloj profili, pra duke marrë të mirë qenë që neve jo të gjithë do gjejmë vende në të tilla profile punash, të investojmë edhe tek pjesa e turizmit dhe ajo me që se në Shqipëri po bëhet edhe ardhmja e Shqipërisë. Dhe kur flasim gjithmonë për pagesat, flasim për të ardhmen, kush do jetë profesioni i së ardhmes? Ju përmendët pak më herët brezin Z, unë do shkoj tek brezi Alfa, që duhet edhe ata ti fusim në rrugën e duhur, si kurse prindrit tanë bën me ne. Po pra që kosa teknologjia po avancon, inteligjenca artificiale po na përpin, do thosha, shumë profesione do reduktohen, si kundër kanë filluar disa të reduktohen, do ketë akoma dhe më shumë kërkes kundrejt njohurive më të avancuar të inteligjencës artificiale. Unë personalisht jam skeptike në këtë profesion, sepse nuk e di nëse profesioni rekrutusi do ekzistoj pas 20 vjeçari,